Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Ka vazhduar edhe sot të nxehtë debati publik mes Ilir Metës dhe Edi Ramës për mos dekretimin e Gent Cakajt. Presidenti reagoi me një koment të ashpër kundër kryeministrit e më pas tregoi se kishte kërkuar hetim parlamentar për certifikatën e sigurisë të dhënës zëvendës ministrit. U përgjigj me ironi kryeministri Rama, ndërsa në mbrëmje opozita zyrtarizoi kërkesën për hetimin parlamentar të drejtorisë së sigurimit të informacionit të klasifikuar. Në fakultetet e juridikut dhe ekonomikut në Tiranë sot ndodhi një përplasje me studentëve të ngujuar atje dhe rojeve private të sigurisë, e më pas me policinë e shtetit që ndërhyn për lirimin e ambienteve. Studentët thonë se ndaj tyre është ushtruar dhunë. Rektorati apelon që studentët të kthehen në mësim pasi mungesat nuk do të njihen. Rreshtet e dëborës vijuan edhe në disa zona të vendit duke shtuar fshatrat e izoluara. Sot u regjistruan 2 viktima nga moti i keq, duke çuar në 4 numrin në total. Lajmërohet se rrugët nacionale janë të gjitha të hapura, përfshi edhe rrugën e Kombit, ku po punojnë 37 dëbor pastruese. Një virus pandemik i gripit të shfaqur në Shqipëri. Instituti i Shëndetit Publik lajmëron se janë regjistruar disa raste me virusin H1N1, i cili shkakton dhimbje koke, dhimbje të forta muskulare dhe koll të thatë. Në këtë rast duhet të bëjmë kujdes ata që vuajnë dhe nga sëmundje të tjera. Do ta nisim këtë edicion informativ të nderuar teleshikues me një zhvillim të fundit. Parlamenti i Maqedonisë sapo ka miratuar ndryshimet kushtetuese për të mundësuar ndryshimin e emrit të vendit në Republika e Maqedonisë së Veriut, sipas marrëveshjes së arritur në Presmë me fqinjen jugor të saj Greqinë. Shkupi i mbyll kështu betejën e gjatë që i hap rrugë antarësimit në NATO dhe Bashkimin Evropian. Të 81 deputetët e pranishëm në seancën plenare të Kuvendit Maqedonas votuan pro amendamenteve kushtetuese. Pjesa tjetër e deputetëve, 29 opozitar, abstenuan. Kryeministri Zoran Zaev siguroi 81 vota për të miratuar ndryshimet. Pro votuan edhe të gjitha partitë shqiptare, edhe ato në opozit, pas një marrëveshje që Zaev arriti me kryetarin e lëvizjes Besa pak para se të niste votimi në seancë. Ndërkohë jashtë parlamentit në Shkup kanë nisur protestat e opozitës që janë kundër marrëveshjes. Tashmë loja nis në Athinë, ku marrëveshja duhet të miratohet nga parlamenti i Greqisë dhe kryeministri Aleksis Tsipras nuk ka një betejë të lehtë. Në ditët e fundit të afatit për të shkarkuar Ditmir Bushatin, vijoi një debat i nxehtë publik mes Ilir Metës dhe Edi Ramës për mos dekretimin e Gent Cakajt si ministër i jashtëm. Presidenti reagoi me një koment të ashpër kundër kryeministrit e më pas tregoi se kishte kërkuar hetim parlamentar për certifikatën e sigurisë dhënë zëvendës ministrit. U përgjigj me ironi kryeministri Edi Rama, ndërsa në mbrëmje opozita zyrtarizoi kërkesën për hetimin parlamentar të drejtorisë së sigurimit të informacionit të klasifikuar. Ndjekim bashk Indrit Maraku. Një ditë pasi refuzoi propozimin e Gent Cakës për ministër të jashtëm, presidenti Meta shpërsoi tonet e përplasjes institucionale me kryeministrin. Kreu i shtetit deklaroi në mediat sociale se është kërcënuar nga Edi Rama, ndaj të cilit renditi edhe një seri akuzash të tjera. Ai që guxoi të kërcënoi komisar Zaganin pse denoncoi bashkëpunimin e trafikantëve të drogës me pushtetarët, ai që guxoi të kërcënoi nën komisarin e fushkryes pse hetoi dhunimin e një vajze nga djali i një deputeti, ai që guxoi të kërcënoi një profesor të nderuar, vetëm se i shkruajti një letër presidentit të Republikës në mbrojtje të interesit kombëtar, ai që kërcënon çdo ditë gazetare pronar mediash, ai që kërcënon prokurorë gjyqtar, ai që kërcënon opozitar dhe dëshmitar, ai që urdhëron falsifikim letrash të tendrash e deri tek dokumentet e sigurisë kombëtare, bëri gabimin fatal të kërcënoi edhe presidentin e Republikës së Shqipërisë në mënyrë të drejtë për drejtë. Presidenti Meta nuk tregoi kur dhe si është kërcënuar nga kryeministri, por pohon se nuk ndalet as para tij dhe as para gjykatës kushtetuese. Nuk ka fuqi në botë për presion e shantazh presidentit të Republikës së Shqipërisë. Nuk ka gjykatë kushtetuese në botë që ndalon e interpreton kompetencat që jep Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë presidentit për emërimin e shkarkimin e ministrave në veçantë, atyre që janë antarë të Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Interesi kombëtar i pari, Shqipëria e para. Përgjigjja e kryeministrit erdhi gjithashtu në mediat sociale, ku me ton ngacmuese Rama ftoi që të mos merrej seriozisht kreu i shtetit. Mos e merrni seriozisht, ju lutem, ose i ka vjedhur doktoresha e shkencave pasuardhën e faqes zyrtare, ose pastaj është në atë fazën kur i bën thirrje popullit që të marrë armët, nga që s'disi të dal nga gropa që i hap vetes. I çova provat e mëkatit ndaj Gentit dhe vuan tani.
Një nga arsyet pse presidenti refuzoi dekretimin e Gencakës në krye të diplomacisë shqiptare ishte mungesa e certifikatës së sigurisë për 7 muaj gjatë të cilave ai ushtroi detyrën e zëvendës ministrit të jashtëm. Kreu i shtetit vëren gjithashtu se Caka u pajis me këtë certifikat brenda 24 orëve në fillim të janarit 2019, pa kryer verifikime të thelluara sipas presidentit. Për këtë arsye ai kërkon kuvendit që të ngrejë një komision hetimor parlamentar për të hetuar veprimtari në këtë rast të Drejtorisë së Informacionit të Klasifikuar, e cila lëshon certifikatën në fjalë, institucion ky në varësi të kryeministrit. Ndërkohë edhe demokratët kanë nisur hetimet e tyre. Kemi nisur punën për të hetuar me gjitha forma dhe mënyrë, duke përfshirë dhe hetimin parlamentar, përgjegjësitë e DSIK-s, zëvendës ministrit Caka, ministrit Bushati, kryeministrit Rama dhe shërbimit informativ shtetit në dhunimin e ligjit për informacionin e klasifikuar sekret në Republikën e Shqipërisë dhe pasojat që kjo ka për sigurinë kombëtare dhe sigurinë e NATO-s. Vetë DSIK reagoi duke pohuar se Gencaka i është pajisur me certifikatën e sigurisë në përputhje me ligjin dhe se verifikimi i kryer ka qenë i plot. Por si kanë reaguar politikanët dhe analistët në Prishtinë për mos dekretimin e Gentit Cakajt si ministër jashtëm? Ndjekim Driton Siqecon. Mos dekretimi të emëruarit për ministër të punëve të jashtme Gent Cakaj në qeverin Rama nga presidenti i Shqipërisë Ilir Meta kanë gjallur reagime të shumta në Kosovë. Unë e du Shqipërinë pa kushte, edhe shqiptarët i du të gjithë, edhe e kam shumë mik Ilir Metën, ju sigurajnë ta. Po, këto nuk janë tema që i komentojmë, janë vendime të institucioneve të Shqipërisë. A i dirin, po e kam shumë mik. Në gjithë konfliktin mes presidentit dhe kryeministrit shqiptar, ata mendojnë se Gent Cakaj është viktime politikave të mëdha shqiptare. Edi Rama, me vendimin të cilën e ka marrë për përzgjedhjen e zotit Caka si minister i punëve të jashtme, dëshiron që praktikisht me qenë vetë edhe kryeministër edhe minister i punëve të jashtme. Kështu që veprimi i Ramës është totalisht i gabueshëm, po është drejt ekskluzive e kryeministrit me përzgjedh kabinetin. Besoj shumë që gjithë kjo është një maskaradë llojit vet, e cila në fakt është pjesë e një loje dhe përplasje më të madhe politike në Shqipëri, se sa vërtet është një përgjigje sinqertë të zotit Meta për kandidaturën e zotit Cakaj në postin për cilën e ka propozuar kryeministri Rama. Deputeti kosovar Milajm Zeka akuzoi të gjitha qeveritë shqiptare se kanë lejuar ndikimin e Serbisë në çështje të brendshme të shqiptarëve. Historikisht, Beogradi ka qenë përcaktuesi numër 1 i çdo elementi kosovar në politikën shqiptare të Shqipërisë. Dhe në kohën e Sali Berishës, njerëzit ma pro Beograd, njerëzit të dokumentum të cilët tënë jetën e tyre kanë punu për Serbi, për ish Jugoslavi, kanë qenë njerëzit ma të përgdhelur të Sali Berishës. E njëjta gjë ka vazhdu me gjitha qeveritë shqiptare. Nga Prishtina për Top Channel, Driton Siqeca. Ky është Top Channel. Qeveria prezantoi sot programin për studentët e ekselencës që do të punësohen në shtet me një sistem si mësuesit dhe infermierët. Në të njëjtën kohë, në fakultetet e juridikut dhe ekonomikut, kishte një përplasje me studentëve të ngujuar atje dhe rojeve private të sigurisë, e më pas me policinë e shtetit. Ndjekim Kristi Gongon. U kapën për fyti, apo disa u shtyn, u dhunuan qoftë si verbalisht edhe fizikisht. Një grup studentësh të cilët kanë kaluar natën brenda fakultetit të ekonomisë, u ka sjell dita të papritura. Mëngjesin e të premte, studentët e ekonomisë kanë krijuar përplasje me policinë private si dhe me efektivat e policisë. Revolta e studentëve u zhvendos në dyert e dekanatit të fakultetit, ku e akuzojnë administratën për ardhjen e policisë. Asnjë nga titullarët e fakultetit nuk ka thirrë policinë. Asnjë. Shkresa ku u kërkohet uniformave blu të ndërhyjnë është bërë nga administratori i Universitetit të Tiranës, Skerdi Dafa. Kjo pas raportimeve të administratorëve të fakulteteve, që ka bllokime të vazhdueshme të zhvillimit të mësimit normal. Me këtë akt që ka ndodhur, jo një, por me qindra persona duhet t'japin dorëheqjen. Me dekan, me rektor. Studentët i nxori jashtë godinës prania e deputetit demokrat Luciano Boçi, i cili kishte ardhur për të larguar nga ambienti fakultetit forcat e policisë, gjë që nuk u mirë prit.
E kemi vetë opozitën, jemi vetë studentë, dim vetë flasim. Pas largimit të deputetit demokrat, studentët kërkuan largimin e uniformave blu. Dhe në femrat janë dhënuar. Janë dhënuar vërtet, ju vituar. Keni fëmijë dhe vetë. Obori i fakultetit i mbetur vetëm me student për ta ishte fitore. Ndërkohë bojkoti vazhdon dhe e njëjta rezistencë është treguar edhe në fakultetin e drejtësisë. Dhe për shkak të zgjatjes së protestës, rektori i Universitetit të Tiranës, Janar njoftoi shtyrjen e afatit të pagesës së tarifave të shkollimit, si dhe marrjen e masave për zëvendësimin e orëve mësimore të paralizuara. Ky ka qenë vendimi i marrë ditën e sotme nga rektorati, pasi procesi mësimor në fakultete nuk është zhvilluar normalisht. Rektori Janar fton studentët të bëjnë pjesë e një grupi pune që do të realizojë planin e veprimit për përmirësimin e aktivitetit të Universitetit të Tiranës në lidhje me mësimdhënien, kërkimin shkencor, administrimin e transparencën në institucion. Gjithashtu bën thirrje që të rikthehen në auditore. Ndërhyrja e policisë në universitete ka sjellë reagimin e drejtuesve të opozitës, por edhe të ministrit të Brendshëm Sandër Leshaj. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj është përgjigjur studentëve të cilët kanë akuzuar policinë e shtetit se ka ushtruar dhunë për të penguar protestën e tyre. Duhet ju them që universiteti është dhe yni, është i gjithëve, nuk është i studentëve, por është dhe i atyre që paguajnë për ta, që jemi ne të tjerët, që paguajnë për studentët dhe duhet që të kujdesemi që vërtet t'i lëm universitetet zona të lira ku bëhet mësim. Ndërkohë liderët e opozitës dënuan dhunën ndaj studentëve dhe paralajmëruan drejtuesit e policisë dhe kryeministrin se do të mbajnë përgjegjësi. Dhunohen në mënyrën më të turpshme nga policë rrugaç, nga policë kriminal, nga policë të cilët kanë marrë certifikatën e DSIK-s që është kthyer në një dyqan gjobash dhe në një institucion falsifikues të certifikatave të sigurisë. Duke nisur nga polici më i thjeshtë, tek drejtori i policisë, tek ministri Leshaj dhe vetë Edi Ramën për pasojat më të rënda që do të ketë vazhdimi i këtij operacioni pushtimi të hapësirës universitare. Në Tiranë mbajt një tryez nga Fundacioni Konrad Adenauer dhe Partia Demokratike për Median e Lirë, shoqëri e lirë dhe rreziku i heshtjes me ligjin. Në takim ishte edhe kreu i Partisë Demokratike, Luzim Basha, ndërsa deputeti Albana Vokshi tha se duhet të bëjmë çmos që 2 projekt ligjet antimedia të mos kalojnë në seancë plenare. Paralelisht me konsultimet e zhvilluara nga AMA për atë që njihet si paketa anti-shpifje, opozita në bashkëpunim me Fondacionin Konrad Adenauer Stiftung organizoi një tryez diskutime me përfaqësues të medias, të cilët i cilësuan si represive nismat e qeverisë. Çdo portal mund ta mbyll brenda 25 orësh. Drejtues të portaleve online akuzojnë qeverinë se po synon mbylljen e tyre përmes gjobave. Ndaj veprimi, thon ata, për të kundërshtuar nismat duhet të jeti menjëhershëm dhe i ashpër. Do të marrim disa masa që të frenohet, sepse kemi kuptuar që ky njeri frenohet dhe tërhiqet vetëm nga gjua e forcës. Kryetari i Partisë Demokratike u zotua se opozita do të bëjë gjithçka për të kundërshtuar nismat në parlament, ndërkohë përmes një shkrese problemin e kanë adresuar edhe tek ndërkombëtarët. Sot emergjenca absolute është sprapsja e projektligjit për policinë e mendimit. Walter Gloss, presidenti Konrad Adenauer Stiftung për Shqipërinë, i sheh nismat e qeverisë si të rrezikshme jo vetëm për lirinë e medias, por edhe rrugën europiane të vendit tonë. Shqipëria si një vend kandidat për NBE ka detyrimin të respektojë lirinë e medias, por padyshim ndërhyrja në lirinë e medias nuk ndihmon në këtë proces. 2 projekt ligjet e qeverisë që njihen ndryshe si paketa anti-shpifje parashikojnë gjoba deri në 1 milion lek për portalet online, të cilat publikojnë lajme të rreme, si dhe mbylljen e tyre me 1 vit, nëse informacioni i rrem publikohet më shumë se 5 herë brenda një viti kalendarik. Prej nisjes së motit të keqe deri më sot janë shkaktuar 4 viktima. Më e fundit ishte një grua 85 vjeç, shtëpia e së cilës u doq nga një pajisje elektrike me të cilën ngrohej. Më herët një punonjës i OST-s pësoi infarkt dhe u gjet i ngrirë pranë linjës që po riparonte në mirëditë. Një grua e moshuar humbi jetën në Shkodër pasi banesa ku jetonte u përfshi nga flakët në orët e para të mëngjesit. Viktima 85 vjeçare jetonte me të birin i cili nuk ndodhi në shtëpi kur u përfshi nga flakët, që dyshohet se ran prej një shkëndije elektrike.
Për këtë ngjarje vazhdojnë hetimet për të zbardhur rrethanat e zjarrit, prej së cilës e moshuara e Sëmur nuk mundi të shpëtojë, ndërkohë një punonjës i OST-s ka humbur jetën të njëjtën në mbrëmjen e përlat të Mirditës, ndërsa po punonte për rregullimin e një defekti. Gjovalin Qafa, 58 vjeç nga Laçi, është gjetur i pajet rreth orës 22. Sipas informacioneve të para, dyshohet se ai ka pësuar infarkt për shkak të ftohtit. Qafa është viktima e dytë brenda 24 orësh që humbi jetën në mod të keq. Një punonjës karburanti nuk mundi të mbijetojë rrëzimit të stresës së pikës ku punonte, e cila u shem nga pesha e dëborës. Ndërkohë një tjetër shëmbje në një karburant po në Shkodër, fatmirësisht rezultoi pa viktima. Zonat më problematike si pasojë e rreshjeve të dëborës mbeten në veri të vendit, por edhe në Librazh, si dhe në Dibër dhe Gjirokastër. Rreshjet e dëborës kanë vazhduar edhe gjatë natës në rajonet e veriut të vendit. Fshatra të bllokuar nga dëbora ka në qarkun e Shkodrës, në Kukës, në Dibër, por dhe në Librazh dhe Gjirokastër. Në Bulqiz, minatorët nuk kanë mundur as sot të shkojnë në punë dhe as nuk mund të kthehen në shtëpi, se rrugët për në fshatrat ku banojnë kanë ngrica. Vi nga fshati i Zogjës. 6 sopkatuni janë blloku komplet nga dëbora. Rruga është e pa hapme. Për çfarë për i fatrov? Pa patnusit futin ke 6 sopkatunet. Blac, Mazhet, Gjuras, Kovashet, Zëgjës. Po zërshanë këtë marrën për lumë. Janë blloku rrugë, pa patnusit një fatrov. Nuk duhem zot tjetër. Nuk dihet punjet e robit, nuk dihen çfarë ndodh. Jam kur e vdekës, tu shef vetë që ta bëhet, as bër pastrues as i zon nuk ka pru shteti jon. Po kështu të kalemnar, unë kam dalë për galeri për shku shpajër, 2-3 orë të shkën sopot. Vdora 7 centim. Unë jam të hut me çizmën në galeri, çizmën në shpajër, vesh kur flej me to mo. 90% e fshatrave në Dibër vazhdojnë të jenë të izoluar. Aksi Peshkopi Kukës kalohet vetëm me zinxhir dhe her pas here në disa vende bllokohet. Dëbora e kalon 1 metër trashësi. Këto pamje janë dërguar nga banorët në fshatin Lishani Epërm, të cilët kërkojnë zhbllokimin e rrugës. Ata thonë se mundohen ta hapin me kafsh, ndërsa janë mbi 40 familje të bllokuara dhe rreth 300 krerë dele që kanë mbetur pa ushqim. Në qarkun e Lezhës dhe në qytetin e Shkodrës, rreshjet e dëborës kanë pushuar, por të bllokuar janë Vermoshi dhe Thethi. Në Korç vetëm aksi Korç-Dardh mbetet i kalueshëm me zinxhir. Situata në mëngjes ishte e keqe në aksin Librazh-Peshkopi, ndërsa në fshatin Lang ka rënë një orë tek dëbore. Vazhdojnë të jenë të bllokuar disa fshatra të Librazhit dhe Prenjasit, ku gjithashtu ka mungesë të energjisë elektrike dhe nuk zhvillohet mësim. Është i bllokuar aksi nacionale Librazh-Peshkopi në gjysmën e tij deri në Stëblev. Rruga është e kalueshme me zinxhir, më tej ku trashësia e dëborës kalon 1 metër. Rruga është e pakalueshme në drejtim të Dibrës. Kalohet pa vështirësi sot aksi nacional Elbasan-Qafthan pa përdorimin e zinxhirëve, ndërsa në të gjitha rrugët e tjera të fshatrave, rrugët rurale, kalimi bëhet vetëm me zinxhir. 10 dëbor pastruese po patrullojnë rrugën e Kombit, ndërsa lëvizja në autostradën më të madhe të vendit të dhënë me koncesion, tashmë nuk ka probleme. Rruga e Kombit pavarësisht rreshjeve të dëborës dhe temperaturave nën zero është plotësisht e pastruar. Kjo gjë ka mundësuar një qarkullim më së normal si për mjetet e vogla ashtu edhe për ato të rënda. Një flot prej 37 borë pastruesesh janë në gatishmëri 24 orë në 24 në rrugën e Kombit, jo vetëm për të pastruar borë nga shtrati i rrugës, por edhe për të bërë kriposjen e saj. Koncesionari garanton mbajtjen në gjendjen optimale të kësaj rruge pavarësisht kushteve atmosferike. Shoqëria koncesionare disponon 37 mjete borpastruese, nga këto rreth 50% e inventarit janë mjete të reja me 0 km, të pajisura me pajisje të shpërndarjes krypës. Me këto mjete dhe me këtë përkushtim që ka stafi i shoqërisë koncesionare, ne garantojmë të gjithë udhëtarët, të gjithë drejtuesit e mjeteve që rruga do të jetë në kushte shumë të mira teknike. Mjetet do të lëvizin pas zinxhir. Rruga e Kombit është një nga akset më të rëndësishme të vendit dhe lidhja kryesore mes Shqipërisë dhe Kosovës. Prej një viti zgjerimi dhe mirëmbajtja e saj është dhënë me koncesion. Një virus pandemik i gripit është shfaqur në Shqipëri. Instituti i Shëndetit Publik lajmëron se janë regjistruar disa raste me virusin AH1N1, i cili shkakton dhimbje koke, dhimbje të forta muskulare dhe koll të thatë. Në këtë rast duhet të bëjnë kujdes ata që vuajnë edhe nga sëmundje të tjera. Ndjegim Alma Demiren. Izolohen rastet e para me grip në vendin tonë. Ditët e para dhe shumë të ftohta të janarit kanë sjellë me vete edhe virusin e gripit. Deri më tani, laboratori i Institutit të Shëndetit Publik ka konfirmuar se në vendin tonë aktualisht është duke qarkulluar virusi
AH1N1. Ka filluar sezoni gripit, pra edhe numri i rasteve me viroza respiratore është rritur. Nuk kemi një numër tepër të lartë të rasteve, por jemi në sezonin e gripit. Përveç kësaj, ne kemi izoluar raste me grip, të cilët i përkasin virusit AH1N1. Virusi AH1N1 shfaq simptoma të njëjta me viruset e tjera, si dhimbje koke, dhimbje muskulare të forta, koll të thatë e të tjera. Ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik janë duke shqyrtuar format e shfaqjes së këtij virusi në popullat. Është e rëndësishme sepse viruset e gripit janë shumë hileqar dhe psojnë mutacione të ndryshme, shumë e rëndësishme që të kryhet vaksinimi ndaj gripit. Vaksinimi ndaj gripit kryhet në çdo kohë, gjatë gjithë periudhës së gripit dhe krijon imunitetin e dur. Personat që kanë sëmundje kronike, si diabet, probleme pulmonare apo janë obez, janë të prirur të bëjnë komplikacione nëse preken nga virusi i gripit. Ndaj sipas ekspertëve, ata duhet të rendin të bëjnë vaksinën e gripit. Aktualisht janë vetëm 4 raste të konfirmuar në laboratorin e Institutit të Shëndetit Publik, ndërkohë që mund të ketë raste të tjera të cilat trajtohen në shtëpi dhe nuk janë paraqitur tek mjeku. Është shpallur fituesi i koncesionit për aeroportin e Kukësit. Kompanitë që paraqiten ofertën e vetme do të investojnë rreth 8 milion euro për ta vënë në funksion këtë aeroport. Një konsorcium mes 2 shoqërive shqiptare, Global Technical Mechanics dhe BAMI SHPK, do të marrë me koncesion për 35 vjet aeroportin e Kukësit. Ministria e Infrastrukturës njoftoi se ka shpallur fituese ofertën e vetme në tenderin për dhënien me koncesion të aeroportit, i cili u zhvillua pak ditë më parë. Sipas ministrisë, 2 kompanitë shqiptare do të investojnë rreth 8 milion euro për modernizimin e aeroportit dhe vënien e tij në punë. Në dokumentet e tenderit për të plotësuar kriterin e eksperiencës, ky bashkim operatorësh ka paraqitur një marrëveshje me kompaninë holandeze NACO, e cila ka një eksperiencë të gjerë në fushën e administrimit dhe menaxhimit të aeroporteve në disa vende të botës. Procedurat për dhënien me koncesion të aeroportit të Kukësit nisën në korrik të vitit të kaluar, kur Këshilli i Ministrave mori vendimin për të shpërblyer me bonus 8% të pikëve ofertën e pakërkuar të shoqërive Kastrati dhe TMD Systems, por në tenderin që u zhvillua në 20 dhjetor, kompania e shpërblyer me bonus nuk u paraqit fare dhe vetmja ofertë e mbritur ishte ajo e shoqërive Global Mechanics dhe BAMI SHPK. Sipas projektit, kompania e shpallur fituese parashikon rehabilitimin dhe operimin e aeroportit të Kukësit, duke bërë zgjerimin e pistës së tij, zgjerimin e terminalit të pasagjerëve, zgjerimin e zonës së parkingut e të tjerë. Aeroporti do të ketë qëllim të funksionojë si aeroport për fluturimet me kosto të ulët, duke qenë se për nga infrastruktura, thjeshtësia dhe teknologjia e tij, ai i përshtatet modelit të biznesit të linjave ajrore me kosto të ulët. Në studimin paraprak të fizibilitetit është vlerësuar se përmes aeroportit të Kukësit do të udhtojnë mesatarisht 300.000 pasagjerë në vit. Fasonët dhe eksportuesit i kërkojnë qeverisë që të ndërhyrë për të normalizuar kursin e euros në Shqipëri. Rënja e vazhdueshme i ka dëmtuar ata, por dhe mosdhënia e TVSH-s. Euro ka patur një përmirësim këtë javë duke kapur kuotën 125.5 lekë të premten, por shoqata dhe eksportuesve të bashkuara së bashku, fasonista, agropërpunues bimedicinale, kërkojnë ndërhyrjen e qeverisë për të stabilizuar kursin e këmbimit, i cili sipas tyre nuk ka lëvizur për arsye normale, por për shkaqe jashtëfaktorëve ekonomik. Në bazë të disa perceptimeve tona, për të shkaktuar një rënje kaq drastike të euros, do duheshin disa miliarda euro të shtuara në ekonomi eksporte. Ndërkohë që eksportet shqiptare nuk rezultojnë të jenë shtuar me miliarda. Kërkojmë ndërhyrje të menjëhershme për të stabilizuar kursin e këmbimit euro-lek. Problemi i dytë është rimbursimi i TVSH-s. Kërkojmë nga ana e qeverisë të bëjë rimbursim të menjëhershëm të TVSH-s sipas ligjit dhe me përparësi për ndërmarrjet e përpunimit aktiv dhe ndërmarrjeve të tjera që ju takon sipas ligjit rimbursimi i TVSH-s. Eksportuesit shpresojnë të ulen në bisedime me qeverinë, por nuk përjashtojnë mundësinë e protestave nëse nuk do të veprohet nga autoritetet. Çështja e ndërtimit të një muri në kufirin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Meksikën ka krijuar një ngërç që ka çuar në mbylljen e 1/4 së agjencive të qeverisë amerikane. Presidenti Donald Trump i kërkon Kongresit 5.7 miliard dollar për financimin e murit, ndërsa demokratët e opozitës janë kundër këtij projekti. Por cilat janë shanset për të dalë nga ky ngërç që ka lënë pa punë 800.000 punonjës të qeverisë amerikane? Ilir Ekonomi, zërit Amerikës, na sjell detajet.
Po Ilir. Përshëndetje Monika, dy palët nuk po bien dakord për murin dhe prandaj presidenti Trump ka kërcënuar se do të përdorë autoritetin si president për të shpallur situatën e emergjencës në kufi. Kjo do të bënte që ai të merrte parat për murin jo nga Kongresi, por nga fondet që përdoren për shembull për ndërtimet ushtarake. Shtëpia e Bardhë po kërkon fonde të papërdorura në buxhetin e korpusit inxhinierik të ushtrisë amerikane. Fondet mund të merren gjithashtu nga projektet miratuara si ndihma për fatkeqësitë natyrore të tjera. Natyrisht një çështje që shtrohet është nëse vërtet ka një situatë emergjence në kufirin jugor. Presidenti Donald Trump gulkëm që po, ka një situatë të tillë, sepse sipas tij fluksi i emigrantëve që hyn nga kufiri jugor është i tillë që përbën një emergjencë humanitare. Sipas tij po hyn kriminal, po hyn trafikant, po hyn drog, madje edhe terrorist. Por kritikët argumentojnë se nuk ka fakte që imigrantët e grumbulluara në kufi të jenë të tillë. Në dekadat e fundit ka patur disa raste kur presidenti amerikan ka shpallur emergjencë kombëtare. Këtë bëri për shembull presidenti George W. Bush më 14 shtator 2001, që i jepte vetes autoritetin për të mobilizuar ushtrinë pas sulmeve terroriste të 11 shtatorit atij viti, pra vitit 2001. Ndërka që janë qindra mijëra punonjës federal që nuk po paguhen për shkak se presidenti dhe demokratët e opozitës nuk merren dot vesh për të miratuar buxhetin e një pjese të agjencive qeveritare që ende qëndrojnë të mbyllura edhe në çastet që ne po flasim. Demokratët thonë se i thonë presidentit nuk t'i japin fonde për murin, ndërsa presidenti thotë as unë nuk ju miratoj buxhetin nëse ai nuk përmban fonde për murin ose për një barierë kufitare. Dhe nëse agjencitë qeveritare nuk kanë fonde, ato nuk mund t'i paguan dot punonjësit dhe sot mbushen plot 3 javë që qeveria amerikane është pjesërisht e mbyllur. Monika? Faleminderit Ilir. Ishte Ilir Ekonomi drejt për drejt nga Washingtoni. Në ditën e dytë të vizitës në Athinë, presidenti Prokopis Pavlopoulos i përsëriti kancelares gjermane Angela Merkel kërkesën për të paguar dëmet nga koha e luftës. Gjermania e njeh përgjegjësinë e saj historike për krimet e kryera nga nazistët në Greqi, tha kancelaria gjermane Angela Merkel të premten në vizitën e parë të saj në Athinë që prej 2014-s. Ne pranojmë përgjegjësinë tonë historike. Ne e dim se sa shumë vuajtje ne si Gjermani në kohën e nazizmit i kemi sjell Greqisë. Ndaj ky duhet të jetë një mësim për ne që të bëjmë gjithçka që mundemi për të pasur marrëdhënie të mira me vendin tuaj dhe t'i ofrojmë njëri tjetrit mbështetje për prosperitetin e ndërsjellët. Tensionet në lidhje me pagimin e dëmeve të luftës nga ana e Berlinit janë të dukshme, me këtë të fundit që argumenton se çështja është zgjidhur në 1960-ën në një marrëveshje me disa qeveri evropiane. Në 2014 ish presidenti gjerman Joachim Gauck kërkoi ndjesë publike në emër të Gjermanisë familjeve të viktimave të nazistëve në malet veriore të Greqisë. Sidoqoftë kërkesa për dëmshpërblim është përsëritur edhe nga ana e presidentit grek pak para takimit me kancelaren gjermane. Kërkesat tona mbi pagimin e dëmeve të luftës nga ana e Gjermanisë për krimet e nazistëve në Greqi janë ligjërisht aktive dhe ne po punojmë në këtë drejtim. Kjo duhet zgjidhur në instancët e duhura. Para presidentit, kancelaria Merkel takoi dhe kryeministrin Alexis Tsipras, ku ajo vlerësoi sakrificat që grekët bën gjatë krizës ekonomike të vendit në vitet 2010-2014. Ajo po ashtu përshëndeti dhe marrëveshjen për emrin e fqinjit verior të Greqisë, Maqedonisë. Në Tiranë janë mbajtur omazhe për ish futbollistin dhe komentatorin Mikel Janku, i cili humbi jetën një ditë më parë. Me dhjetra personalitetet e sportit, të gazetarisë dhe politikës, ishin prezent në omazhet për ish futbollistin e kombëtarës shqiptare dhe gazetarin Mikel Janku. Opinionisti i njohur sportiv ndroi edhe moshën 78 vjeçare, por la pas tij gjurmë të pashlyeshme në mendjen e tifozëve. Mikel Janku ka qenë një model në fushën e lojës, ka qenë një model edhe në të gjitha fushat e tjera dhe në këtë fluturim të tij të fundit dua të shpreh edhe një herë nderimet dhe falënderimet më të mira. Pak kohë më parë Federata Shqiptare e Futbollit e kishte vlerësuar Mikel Jankun me titullin Deri i futbollit, ndërsa në 70 vjetorin e themelimit, klubi Partizani akordoi medaljen e meritës. Për të mbështetur kandidimin e presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit në zgjedhjet e një prej komiteteve të UEFA-s në Tiranë, ka ardhur homologu i tij britanik.
Presidenti i Federatës Angleze të Futbollit Greg Clark ka vizituar për herë të parë Shqipërinë dhe Federatën Shqiptare të Futbollit. Vizita e tij filloi nga Muzeu i Futbollit tonë në zyrat e Federatës, për shkëmbyer më pas disa biseda me presidentin Armand Duka pa praninë e mediave. Vizita e zotit Clark vazhdoi më pas në shtëpinë e futbollit, për të kaluar tek stadiumi Arena Kombëtare. Në këtë periudhë fushate për organet drejtuese të qeverisë së futbollit evropian, presidenti Armand Duka po përpiqet për të siguruar maksimalisht mbështetjen për një nga 8 vendet e Komitetit Ekzekutiv të UEFA-s, dhe Greg Clark është një prej tyre. Erdha këtu që të takoj, që të flas me të mësoj prej tij sepse unë kudo që shkoj, kam diçka për të mësuar. Ne jemi gjithashtu mbështetës në kandidimin e tij në UEFA, sepse ai është një njeri që ka reputacion të mirë në Europë, në saj të punës që ka bërë, dhe për këtë arsye mendoj që është një kandidaturë e mirë. Një mbështetje që për presidenti Duka është mbi të gjitha një mbështetje për Shqipërinë më shumë se sa personale, ka vetë presidenti i vendit ku lindi futbolli. Duhet jemi të gjithë respektuar Federata Shqiptare e Futbollit që Federata Angleze na vlerëson me vizitën dhe me mbështetjen. Kemi shumë gjëra për të mësuar, është vendi ku lindi futbolli, Anglia dihet se kush është, sa e organizuar është, sa e mirë çfarë futbolli ka dhe kemi shumë gjëra për të mësuar nga ka. Asambleja zgjedhore për organet drejtuese të UEFA-s do të zhvillohet më 7 shkurt në Rom, ku veçantarëve të komitetit do të zgjidhet edhe presidenti, ku aktuali Aleksandr Ceferin do të ketë një rikonfirmim duke qenë se është kandidaturë vetme. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ, unë ju vëmendjen bashkë më pafshim.